Partia Demokratike ka dalë kundër emërimit të ambasadorëve në disa shtete, gjatë një deklarate përshtytë nga selia e Partisë Demokratike. Deputetja Dorata Çupi hodhi akuza ndaj qeverisë Rama se ka vendosur në postë diplomatike familjar të ish byros politike. Ka shndruar diplomacinë shqiptare në strehën e pinjollëve të ish diktaturës komuniste. Rasti i fundit është ai i emërimit të ambasadorit të Shqipërisë në Suedi, të Virgjil Kules, dhëndri i Rita Markos. Ky emërim nuk është i rastishëm. Mbesa Hysni Kapos është emëruar ambasadore në UNESCO, dhëndri Lenka Çukos ambasador në Izrael. Partia Demokratike nuk do të njohë asnjë nga emërimet që ka lidhje me diktaturën komuniste dhe krimin, pasi sipas Çupit, Edi Rama ka ngritur një diktaturë të bazuar tek blerja e votës nëpara të drogës dhe krimit.